Basha përsëri mesazh ndër kombëtarve, asnjë hap pas. Kryedemokrati Lulzim Basha ka reaguar pas fitores së Partisë Popullore Europiane në zgjedhjet e Parlamentit Europian. Ai shprehet i lumtur dhe përmes një statusi në Facebook uron presidentin Josep Daul dhe Manfred Eber. Sipas Bashës, kjo është një vendosmëri për të mbrojtur dhe çuar përpara vlerat europiane. Qytetarët europian me pjesëmarrjen më masive të 20 viteve të fundit në zgjedhjet për Parlamentin Europian konfirmuan vendosmërinë për të mbrojtur dhe çuar përpara vlerat europiane. Jam i lumtur që familja jonë politike EPP European People's Party është konfirmuar forca e parë në Parlamentin dhe qeverisjen europiane. Urimet më të përzemërta për presidentin Josep Daul dhe PPE dhe në veçanërisht për fushatën e jashtëzakonshme të kandidatit ton për president të Komisionit Europian Manfred Eber. Forca e qytetarve në demokraci është vota, prandaj betejë e shqiptarve për votën e lirë është betejë etike për vlerat europiane, për demokracinë perëndimore dhe për Shqipërinë si gjithë Europa. Asnjë hap pas, shkruan Basha.